Pra ishim vetë të obsesionuar për ta shmangur fare procedurën ligjore. Kjo të shton më tepër se dyshimi ka rënë tani. Më tepër se dyshimi të shton dhe mlefin, po mirë me forcë ligjore do përballesh ti me drejtësinë. Të si mendon ti që ai Beqa, Velia i tjerë, ose Sajmir Tahiri, nuk e vuajnë këtë që s'kan qenë ata barabartë tu? Po tjetë kushdo më. Para ligjit, unë prandaj plas pa emocion. Para ligjit tjetë kushdo. Ajo është ministra ime, Derk Përzeti. Tjetë më kushdo, baba im, vlla im tjetë. Maksimumi për familjarin tim zdo plas. Po unë që kam quar një jetë dëm duke folur për Berishën e për Metën e për tjerë, unë s'mund të tolerojtë. Se jo që kam quar dëm, po kam rrezikuar jetën në mënyrë reale të familjes time. S'po flas më për karrierë për tjerë. Kjo shpjegon pse është mbajt ky qëndrim edhe me mua, edhe me njerëz si puna ime. Kjo shpjegon shumë qartë. Po unë nuk jam nga ata që lodhem. Kur s'lodhen këta duke na shtypur ne, do lodhem unë, se protestuar kjo është protestë që po bëjmë tani. Por edhe këtu në Shqipëri ka ardhur koha që të thuash vërtetën quhet protestë. Ky është turp për shoqërinë shqiptare, që jeton pa dinjitet, të çohet nga vendi i ulët i poshtrimit, ka gjujzimi përballë qeveritarëve, edhe të mos terrin në mesazh se kamera kur vin kështu. Edhe të marrin në dorë fatin e tyre. Publiku thotë çfarë dojë, unë do them timen.